Fundit për këtë çështje këtu sepse këtu doli tek neve. Deri para pak ishte tek të skena e të vras të pres. Flasim me ton të lartë. Avokat, ne ti e di këtu skenë krimi ti trajton gjitha, krimin, drejtësinë, ligjin. Po mi pa, më që doli te skena jo. Na le ta them një fjalim shumë. Patjetër. Milës kam kënaqësinë ta dëgjoj. Atëherë, këtu nuk është qendron thjesht problemi te ajo që ndodhi. Problemi që ndodhi tek ajo që erdhi. Ti sot je e mërkur. Historia ka ndodhur ditën e shtunë. Iku e djela, e hënë e martë të mërkur, ti ke 3 ditë. As KLP, as KLG, as ILD nuk kanë dalë në mënyrë absolute me një reagim. Kjo është e turpshme, nuk kemi qa emri t'i vesh. Një. E dyta, ka KLG-ja nga një ranë dhe KLP-ja nga ana tjetër, gjën kryesore që duhet të bënte është minimalisht pezullonte gjykatësin, prokurorin dhe oficerin e policisë gjyqësore. E pezullonte, unë nuk po i thëj një gjotim. E bën prit pyetje, e bën këtë pezullim mbi bazën e asaj se çfarë dëgjoj apo kryet një hetim? Ja ta shpjegoj atë. Më shpjegove këtë. Në momenti kur në ditën e hënë prokuroria e Elbasanit e nxorri nga burgu avokatin, duke thënë që këtu s'ka vepër penale fare, pra ky nuk duhet, ne s'duhet ta çojmë as në gjykat, se nuk u shkoi çështja për masivitet. Se nuk u çu. Se nuk u çuan masë. Se aty do ishin degeneru fare. Se aty do fix. Nuk u çua fare, këtu s'ka vepër penale, atëherë ka dy gjëra, përdesa ti thua që nuk ka vepër penale, zotëri i nderuar, prokurorin që e ke aty, pse nuk e pezullon? Se ti vetë po thua që ajo që ndodhi s'ka vepër penale. Tani prokurorin, pse nuk e pezullon? Unë nuk po them ta heqësh nga puna, ta varësh. Ka shpjegim kjo apo thjesht është kështu ndërtua kjo reformë, kështu kemi arritur të pikë? Ore, nuk shikoj ligji. Janë njerëzit, janë edhe njerëz. Ligji është bërë një lloj për të gjithë. Dëshira për ta zbatuar ligjin është sipas dëshirës time. Tani dhe unë po ta them. Jo. Po mirë më jap shmenduri pastaj. Unë lodha sot. Më dëgjon deri në fund një fjalin kur i flas më. Duhet të OPG-ja, sepse ka ndaluar një avokat. Nuk ndalohet avokati më zotërin e nderuar. Sepse ne na mbron ligji, më shumë se sa qytetarin. Po, sepse jemi në konflikt gjithmonë. Dhe nuk ndalohet me indicie nga OPG-ja. Kush është OPG-ja? OPG-ja ka vetëm një të drejtë ligjore të ndalojë dikë, cilin do qytetar në Republikën e Shqipërisë me indicie. Kur e shikon duke kryer veprën penale dhe nuk ka mundësi që ta lajmëron atë sekond prokurorin për ta arrestuar. Është banja 5 orë aty në komisariat. Vetëm atëherë. Okej. Po jo kur ngjaja kishte ndodhur ditën e premte dhe këta e arrestojnë ditën e shtunë. Mas dite. Pra 24 orë më vonë. Me indicie. Vetëm nëse ai do të kishte dhënë ndonjë deklarim avokati, bëhet kjo ndonjë deklarim që e fajson veten aty. Po, që nuk edhe aty nuk i komunikohet pa prezencën e një avokati tjetër. Edhe tjetra, nuk ndodh më që të vishe të marrësh ti telefonin tim në Tiranë. Unë jam i dhomës avokatisë Tiranë, në qoftë se nuk ka është aty Maksim Axhia, kryetari i dhomës avokatisë Tiranë. Deri në këtë pikë jeni të mbrojtur. Kaqë. Okej. Në Elbasan do të ishte Demir Çiftja, kryetari i dhomës avokatisë. Kryetari i dhomës avokatisë Elbasanit duhet të ishte aty dhe atëherë është ti duke pasur indicie të forta se telefoni jo do të ishte vepër, do kishte krim. Dhe të gjitha këto, për mendimin tim, telefoni ti u mor, nuk ka një proces verbal, a është bërë këqyrje. Po fare, e kanë kthyer sot prokurorin e Tiranës. Po çfarë ke bërë gjatë kësaj kohe? Po mi unë kam gjithë drejtën e Zotit, po të ma kishin marrë. Mua unë do t'i heqja jo në gjyq tani se do i them unë ka aty kam fotot e kalamajve të mi. E qartë. Po. Fotot intime. Po, çfarë do lloj më gjëra personale që i kam unë në telefonin tim? Ku është e drejta, më kush privat? Po çfarë mati më të nxjerr tani kush je ti më? Dhe ajo për të cilën po duhet të flas edhe një herë tjetër ta kuptoj njerëzit. Ajo si prokuroria frate. Si është e mundur më zotërin që kryetari i KLG-s, zoti Ilir Rusi, kryetaria e KLP-s, Mirela Bogdani, nuk dalin, nuk kanë guximën, ishte dje në komisionin e dhe do ta shikojmë ne ta hetojmë çështjen. Po s'ke turp? Okej, avokat, besoj të lam ti thoje gjithë ato çfarë pate për thënë, ndoshta më pak vështirësi, ka shumë për thënë. Leonard Garaj ka gjithmonë shumë për thënë. Një çështje tjetër për cilën ne do të besoj Zhlima u krye me këtë. Jo, unë kam thënë te ky, jemi te Kushtetuta 1976 ku bën pjesë Spaku. Sipas në 104 të kësaj kushtetute, ku mbi të gjitha është prokuroria, si ajo e zakonshme dhe ajo e posaçme. Okej, faleminderit Zhlima. Ne kalojmë në një tjetër çështje, do të ndalemi sërish tek gara në Spak, duke se tashmë kanë ngelur dhe pak kohë nga përzgjedhja
e le të themi emrit i cili do të marrë drejtimin e prokurorisë së posaçme pas përfundimit të mandatit të Dumanit në dhjetor të këtij viti. Lutem regjia siglën dhe rikthehemi për diskutim. Patjon, ç'po ndodh në SPAK me këtë garë? 4 emra, kush është më i favorizuari? Kush po goditet, se kemi parë dhe lajme? Shpëtimtarët e fëmijëve tanë janë futur në një proces të edhshëm për të zgjedhur kryeshpëtimtarin dhe ky proces i edhshëm shoqërohet natyrisht edhe me lobime të fuqishme u pranuar nga kryetaria e KLP-s. Nuk më besoj fjalin i qeni atë shpëtimtar se është e pavlerë. Mos talleni me publikun. Mos u talleni me publikun. Jo, s'po tallem, është çështje. Jo, nuk e. Mirë, është një lloj referencë. 4 njerëz të cilët kandidojnë, Po tani më lejo për të pasur më. Çfarë kjo? Sa shumë kam qesh. Okej. Dhe po maj. Jo, pyetja që të bëra aty ishte e tha jo zonja Bogdani që po pranoj lobimet. Se u pyet diku në komision. Nëse ishte problematika në garën për SPAK. Shiko tani të kthehemi te nota. Ka lobime pra. Të kthehemi te nota serioze se unë nuk kam fëmijë akoma dhe ata nuk janë shpërtimtarët e fëmijëve tanë. Okej. Dhe po ndryshojmë. Ka një gjë të edhshme që unë nuk e kuptoj kur do duhet ishte e gjitha procedurale. Ka emra të vequar prokurorësh që po leqiten, po edhe po denigrohen, por edhe po sulmohen. Ka të tjerë që po përkrahen, por historia ka treguar se me vullnetin e padishahut dhe nga përteja e oqeanit do të jetë natyrisht edhe drejtuesi i jashtëm për 3 vite i prokurorisë posaçme. Po ka një gjë se padishahu që i referohesh besoj ndoshta në këtë rast, ndoshta kryeministri dhe përteja e oqeanit mund të ketë një konflikt në këtë histori, kështu që e mbani mend se sa u konfliktua me Juri Kimin? Një konflikt mediatik. Si ishte ajo trigu? Një konflikt Tigri 1, Tigri 3. E mbani mend para 3 vite që Rama i përgjigjet Kimit. Po ishte Tigrit 1, Tigri. Jo, nuk është histori tjetër ajo me Juri Kimin. Po nuk besoj që është histori tjetër e emërimit të asaj aty. Është tjetër histori zhlima. Procedim penal kjo është. Jo është, po thjesht po e zvarrisin thjesht, Dhe u pa qartë se çfarë ndodhi aty dhe vetë anëtarët e KLP-s mbetën të drejtiku të. Dale, zhlima, të lutem zhlima se. Jo, zhlima, të lutem. Po nuk mund të dëgjoj këtë gjë. Jo, do ta dëgjojmë sepse Fatjoni është nga gazetarët për shumë vitesh i cili sigurisht raporton për drejtsinë dhe kur flet dua ta dëgjoj. Ato ngjarje që raporton, të lutem ta mbajmë, vetëm sa ta mbajmë serioze. Kur të vinë fjala për ty ndoshta mund t'i japsh ato, por do doja që ta bëjmë diskutimin serioz për zgjedhjen. Po jap edhe mendim. Të bie. Shiko, drejta jote. Gjithçka merr fund në mes. Pra thua që ka lobime, ka dhe anatemime për ka sulme ndaj prokurorëve të caktuar që mund të jenë sulme mediatike, mund të jenë sulme të brendshme, por sigurisht ka dhe përkraj. Në këto kushte jemi. Po. Kush është emri që po sulmohet, kush është emri që përkrahet? Po, për shembull është rritur fushata, sidomos mediatike, e sulmit ndaj prokurorit Klodian Brau. Ka patur një fushat gjithashtu diku të fortë edhe ndaj prokurorit Elvin Gogaj që i kanë përmendur shkollën e magjistraturës dhe rikthimit për ndjekjen e një viti të shkollës, ndërkohë që KPA-ja tha që është i pakorruptueshëm në mënyrë të formës prerë, përfundimtare, ka integritet profesional e tjerë. Dhe natyrisht janë 4 kandidat. Po. Njëri prej tyre do të zgjidhet drejtuesi i SPAK-ut. Unë e shoh diku atë gjuhën që po përdoret ndaj Braus edhe si një çështje të lidhur me dosjen Toyota Yaris. Ndoshta Brau është treguar dhe po shpaguan gjunahet e veta me atë dosje. Se çka bër? Se perceptimi publik për atë dosje është që nuk i ka shkuar deri në fund. Pavarësisht se ka një sër, është ndarë si që është ndarë në procedime, ka të tjerë persona në hetim, po, me që na sollet edhe zotin Berisha në artikulimin publik që kanë mbajtur sidomos tek paraqitjet e tij në SPAK, ku ka përmendur Taulant Ballën, ka përmendur një sër eksponentësh krimit që ndikojnë në ndërlidhje mes politikës, gjyqësorit, prokurorisë, krimit organizuar, të shkrirë edhe të medias. Dhe janë denoncuar nga zoti Berisha, por janë pjesë edhe të fashnikujve të SPAK-ut që për një pjesë është ndarë procedimi dhe
ndoshta kjo mbajtje në ajër e këtij procedimit është kthyer edhe një bumerang për situatën ku ndodhet bravo momentalisht që as nuk bën dot veprime për këtë dosje. Në këndvështrimin tim, gjithnjë, duke qenë se është shumë pranë datës kur do të bëhet votimi në KLP, por edhe unë e shoh gjithë të ushqyrje ndaj ti edhe të lidhur me veçanërisht këtë dosje. Por është dosja 5D e tjerë me radhë. E qartë. Do ta shohim, unë njëri prej të katërtve do të jetë drejtuesi i prokurisë posaçme. Unë nuk shoh se ndonjëri prej katër emrave do të bëjnë diçka të jashtëzakonshme për 3 vitet e ardhshme. Shqipëria do të jetë e njëjtë. Ne do vime edhe të debatojmë nga pyetjet tona dhe kritikat tona që natyrisht duhen dhe janë të domosdoshme, edhe për mënyrën se si funksionon sistemi i drejtësisë, do flasim edhe për dekonspiracione, do flasim edhe për lëshime, do flasim edhe për veprime ekstraligjore dhe për ndjekjes personave që dalin kundër rrymës apo që prishin balancat politike etj. Me radhë. Zhdima i dëgjove këto që po citonte tani së fundmi. Në datën 18 dhjetor shqiptarët do mendojnë se do të jetë një kryeprokuror i ri apo i re, se është edhe një grua mos gaboj kandidate. Doloreza Musabelliu, po. Unë them që ai i cili do të kandidojë dhe do të marrë drejtimin e prokurisë posaçme ka një detyrë. Në rast se arrin, mirë. Në rast se nuk e arrin, do jetë njësoj se zoti Domani. Cila është detyra? Të marrë sipas nenit 287 të Kodit të Procedurës Penale regjistrin që e ndodhet aktualisht në kryeministri dhe thjesht zoti Domani ka stilo lapsën të vendos emrin ndaj personit të cilit do të kryet një masë sigurie. Çfarë regjistri? Kjo nuk kupton regjistri referimeve të veprës penale. Që thotë ai regjistër ndodhet në kryeministri. Ai regjistër është aty dhe pikërisht dikush nga këta që do të emërohet duhet të bëjë një detyrë dhe misioni është i vështirë. Shkoj ta marrë atë regjistër që është në kryeministri edhe atë çojë te institucioni kushtetues që është SPAK-u. Pra se duam të futemi në shinat e kushtetutës. Çdo ky regjistër aty po ta thot në mënyrë Jo, po mirë. Po më shpjego pak. Çfarë figurative të lutem? Të lutem. Jo, rasti konkret është kjo. Figurative unë s'm dala udhës s'ka në ajër avokat. Jo, me sa po kuptoj unë, Rama thot ka një regjistër të personave që duhet të jenë subjekti i SPAK-ut. Patjetër. Edhe SPAK-u duhet të ikë pak, prandaj dhe SPAK-u e merr atë regjistrin sipas bëhet thjesht transferimi atë të regjistrit. Dhe atë duhet ta bëj prokurori i ri. Në rast se ai prokuror është i aftë dhe don të japi atë që duhet tek populli shqiptar, të drejtën dhe të vërtetën gjatë hetimeve dhe jo të bëj statistika afërmendësh që u përmendën ndaj një institucion që është në kuvend që tha afërmendësh ose më fal të këshilli i prokurorisë për të bindur ata të cilët e kanë emëruar, e kanë zgjedhur edhe përzgjedhur zotin Domani, fjalina afërmendësh është ajo që pikërisht ekziston në kryeministri, bloku, regjistri. Pra nga 2022 mos gaboj deri më sot, ai blok ndodhet në kryeministri. Faleminderit Zhlima. Leonard Karaj, ç'mendim ke për kreun e ri të SPAK, drejtuesin apo drejtuesin që do të marrim ka porosi amerikanësh apo jo dhe ky regjistri që po përmendte në mënyrë figurative, Zhlima e ka kryeministri emrat ndorse kush goditet apo jo. Zhlima thotë që nuk është figurative. Jo, nuk është. Aty është. Ti ashtu mendon, po, gjithsesi e drejta jote. Tani po ta kujtoni para 3 vitesh ku bëheshe përplasja zgjedhjet në SPAK Domani kundër Edvin Kondilit, kishte një ka qenë edhe Adnan Xholi kandidat. Po përplasja ishte midis Domanit dhe Kondilit dhe Kondili ishte personi të cilin domethënë e perifrazoni më së shumti rrjetet e majta të maxhorancës të pushtetit dhe ndërhyrja e ambasadoresës aso kohë ka qenë pikërisht për këtë arsye sepse u bë goxha problematike edhe në media emri i zotit Kondili. Dhe erdhi që zoti Kondili humbi. Tani uroj që të mos jetë e njëjta histori dhe për zotin Klodian Braho, sepse emri i tij gjatë gjithsej periudhë kohore është përmendur për keq, jo për mirë. Edhe për shkak domethënë të implikimit të tij, ndoshta se ka menduar pa dashje me një antar të KLP-s, zotin Zeqir Hoda, duke qenë se ai ka qenë një nga personat që ka votuar pro futjes së djalit të Zeqir Hodës në BKH, Ditmir Hoda.
Dhe si e tillë, i bie domethënë që të ketë një konflikt të pasur interesi dhe tek votuesi. A është emëruar djali i zotit Hollaj? Po, është emëruar. E keni të sigurt? Po. Dhe i bie domethënë që të jetë një pjesë e personin fjalë, i bie domethënë që të jetë një konflikt interesi. Për ta hequr këtë përgjegjësi nga vetja, ndoshta Klodian Brau aso kohë para pak kohësh, ndoshta nuk e kishte menduar që do kandidonte, por nëse ka menduar të kandidonte, do duhet ta kishte hequr vetëm nga ai komisioni që emëroi, se nuk emëroi vetëm zotën Ditmir Hoda, por dhe persona të tjerë në BKH. Pra kjo është e para. Dhe përtej kësaj është përfolur si një person kush ka dashur që t'i bëj lobbying, brenda apo jo, në media, si një person i cili e duan amerikanët, se ka bërë këtë apo ka bërë ata. Unë nuk i besoj këto përradhat me amerikan, sepse këto përradhat me amerikan ishin ato të cilat bëndin edhe në 2022 e njëjta histori edhe e njëjta gjë. Unë kam një besim tek vetja ime dhe e shikoj domethënë që në këto kate kandidatura e zotit Adnan Xholi, për mendimin tim është më e mira, për mendimin tim është më e mira, madje nuk do hiqja këtu edhe zonjën Musavelliu, e cila përgënjeshtroi avokat deklaratën e sapo bërë nga ju dhe media që të saktuara që kanë marrë si referencë vendimin e për emërimin PSOPG. Intervista e strukturuar me gojë. Po, me kandidatët për hetues financiar në sektorin e hetimit financiar do zhvillohet ditën e njëjtë, datë 23/10/2025, në godinën e prokurisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kandidatët do të njoftohen individualisht për orën e caktuar për zhvillimin e intervistës. Ajo çfarë ka ndodhur këtë ditë me lakimin e këtij emri, e them sinqerisht ta them këtë radhë, se kam bërë ironi disa herë, sepse qëndrimet e mia publike dihen për strukturën e posaçme antikorrupsion, por kur bëhet diçka e padrejtë, unë i them e padrejtë edhe pikë, sido që të jenë. Ashtu e mendon ti që është e padrejtë. Sa është data sot avokat? Data sot është 22 e mërkurë. I 10 është? I 10 jemi, po. Nesër atëherë, ta konfirmojmë. Pra, këtu është edhe djali i bie që do të jetë djali i zotit Hollaj. Që ende nuk është emëruar. Hoda. Zeqir Hoda. Okej, atëherë këtu është kandidati. Ata duhet të përgjigje tani. Atëherë Ditmir Zeqir Hoda është i gjashti dhe do thotë që ende nuk është kryer, është kandidat. Është kandidat. Okej, nuk është emëruar. Mbaroj fjalin. Klodian Brau dhe asnjë nga anëtarët e komisionit nuk e kanë dhënë ende firmën e tyre, nëse ky person do të jetë hetues financiar. 1. E dyta, në mbledhjen e KLP-s të zhvilluar ditën e hënë, mos gaboj, në orën 10, Zeqir Hoda ka bërë një deklaratë. Nuk e shoh vetëm përgjegjës në lidhje me këtë situatë, por duke qenë si është hapur një debat publik e mediatik për këtë çështje. Për momentin unë do rriqem nga votimi për të kaluar dhe miratuar listën e 4 kandidatëve për kryetar të SPAK-ut, derisa edhe unë ta sqaroj vetë pozitën time, por edhe Këshilli, ku unë jam njëri prej anëtarëve të tij, të dalë me një qëndrim se çfarë qëndrimi duhet mbajtur për këtë çështje. Pra, në këndvështrimin tim është një informacion dashakeqës për një nga kandidatët e SPAK. Unë e kam shumë inat Klodian Braun, edhe tani e kam prodhuar një... Kam qenë me ty. Jo, nuk e thot. Apo ndoshta po nisa kështu për faktin se po sepse të the po të përgënjeshtroj. Nuk the po përgënjeshtroj. Po të do të thot me mua. E shikoj, unë thash me ty dhe me gjithë ne bëjmë debat, tani bashkë. Unë shqipen e kam shumë fort. Ishte gjë e pasaktë ajo që tha. Ndoshta nëse u preket nga artikujimi. Jo, s'u preka fare, unë nuk preka, unë kjo gjë e thjesht. Ajo që ishte gënjeshtër. Ka qiqpari i prekur. Ajo ishte gënjeshtër. Gardi ka qiqpari që s'fahmon. Ajo ishte gënjeshtër. Sa lëm flasit tash Gjino. Ishte në kontekst biseda. Ju tha që bravo, ka firmos. Okej. Domethënë është një lajm që u përgënjeshtrohet për gjithë rastet kështu. Pra, nëse ndjes shumë, nëse Klodian Brau do të afirmos emrin e zotërisë, edhe Zeqir Hoda do të votoj në Këshillin e Prokurisë për këtë lloj kandidati të votoj, edhe sikur të mos votoj për Braun, se vota mos gaboj është, jo mos gaboj, por është e hapur, bëhet me ngritje dore. Zeqir Hoda do të votoj në atë mbledhje Këshilli, do të jemi pari, do vim prap pas ashtu edhe çfarë
nuk do t'i bëjmë të dy bashkë. S'kam nevojë fare ti. Jo për gjë, po është nuk qëndron. Nuk qëndron. Nëse Bravo e voton. Pse ju mendon se ka shtet së drejtës këtu ne po luftojmë për shtet së drejtës. Ka fjalën kam avokat. Po sa ti marrim. Jo, ta sharoj këtë pozicion. Sa ti, okay, e kuptuam, domethënë Nëse Bravo do të firmos projektin financiar djalin e Hodës dhe Hoda do votoj për Klodian Brown, kjo është aferë. Okej. Përderisa fakti nuk ka ndodhur, nuk është asgjë apo. Okej, përfundoje na. Gjinaj, faleminderit, përfundoje. Atë, përderisa fakti nuk ka ndodhur, unë se kuptoj domethënë se prap të kthehem te ajo pse të djeg miza. Nëse fakti nuk pas ka ndodhur, ky Zeqiri pse pas ka dalë? Nëse fakti nuk pas ka ndodhur, pse dalin këto? Pyesim Zeqirin se unë di. Po, më pyetin Zeqirin. Tani unë zërit merrem me Zeqirin apo se po më çudit. Po interpreton ato që thash unë, nëse fakti s'ka ndodhur, nëse po a ka dalë Zeqiri më po pra,